Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 13 në RTK. E nisim këtë edicion me lajmin për ndalimin e boksierve kosovar në kufi me Serbinë për shkak të simboleve shtetërore në fanela. Sekretari General Latif Demolli, i cili po udhëtonte me ekipin e Kosovës, tha se janë duke u kthyer në Prishtinë pas pritjes disa orësh në kufi. Sipas tij, ata janë në pritje të një vendimi pasi për këtë çështje janë takuar presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryetari i Federatës Ndërkombëtare të Boksit Umar Kremilov. Ekipi i Kosovës ishte nisur për në Beograd për të marrë pjesë në kampionatin botëror të boksit që fillon nesër. Nëse deri të dielën paradite nuk zgjidhet ky problem, atëherë përfaqësuesja e Kosovës humb të drejtën e pjesëmarrjes. Charles Kupçan, ekspert i Këshillit për Marrëdhënie me Jashtë në Shtetet e Bashkuara, ka thënë se rajoni i Ballkanit gjendet në listën e prioriteteve të administratës amerikane. Kupçan, një herë është profesor në një universitet në Washington, ka thënë në një intervistë për Radio Evropa e Lirë se Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian duhet të bashkojnë forcat për zgjidhje të mosmarrveshjeve në rajonin e Ballkanit në mënyrë që të mbajnë larg ndikimin e Rusisë dhe Kinës. Sipas tij, Christopher Hill, nominuari i presidentit amerikan Joe Biden për ambasador në Serbi, është njeri me përvojë të jashtëzakonshme në Ballkan, me respekt të madh në Washington si dhe më shumë peshë në çarçet diplomatike. Përfundimin e mandatit të misionit të UNMIK-ut dy dekada pas luftës, ekspertët po e shohin si të pamundur. Ehat Miftaraj, drejtori ekzekutiv i Institutit të Kosovës për drejtësi, mandatin e UNMIK-ut e shesi proces kompleks. E avokati Tom Gashi theksoi faktin se UNMIK-u e ka kryer misionin e vetë qysh në momentin kur Kosova është bërë shtet dhe se tashmë pozicioni i tij është vetëm figurativ dhe asgjë më shumë. Mandatit të UNMIK-ut është jashtëzakonisht kompleks, me vetë faktin që UNMIK-u në Kosovë ushtran funksionet bazë të asaj që ka ardhur Kosovë në qershor të vitit 99, do të thonë bazë të lutës në 244. Kështu që në mënyrë që UNMIK-u të përfundoj mandatin e tij, duhet që ose të kemi një rezolutë të re të Këshillit të Sigurimit që e shfuqizon rezolutën e 244 ku përfshihet edhe vota e Rusisë dhe e Kinës, do të thonë 2 nga 5 anëtarët e prerëshme të Këshillit të Sigurimit. Ose nëse do të kemi një marrëveshje finale mes Kosovës dhe Serbisë, e cila do të kapitullon ose do të kryqëzohet me ulse në OKB. Ulse në OKB e Kosovës sigurisht që automatikisht në farë mënyrë do të shfuqizon edhe rezolutën 244 dhe me këtë edhe mandatin e UNMIK-ut në Kosovë. UNMIK-u faktikisht e ka kry misionin e vetë krejtësisht në momentin kur Kosova është bërë shtetë, kur është pallë pavarësia e Kosovës. Mirë po duke pas parasysh situatat politike në të cilat ne kalojmë, thuja se është e pamundshme që UNMIK-u mos jetë spaku në mënyrë figurative në Kosovë, duke pas parasysh posaçërisht prezencën e KFOR-it. KFOR-i këtu është në bazë të rezolutës 1244, në rezolutën e njëjtë me të cilën qëndron edhe misioni i UNMIK-ut Kosovë për më tepër se 22 vite, mirë po ne duhet ta dim që misioni i UNMIK-ut është faktikisht shumë i limituar. Do të thotë shumë pak ka kompetenca dhe ata vetëm se i përcjellin ngjarjet, por nuk janë aktor kryesor politik në Kosovë, sepse nuk kanë ndonjë rol të themi kështu primar. Pas vërsimit të mbi 10.000 pakove të ardhura nga diaspora, janë aprovuar 9.610 sosh. Kryeshefi i Sekretariatit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, Burim Ahmetaj, në mbledhjen e këtij institucioni ka sqaruar se numërimi do të fillojë ditët në vazhdim. Dhe për këtë votave me post, raportin e keni pasur para 2 dite në email dhe si shifrat total pas vlerësimit të pakove të supozuara, procesi cili ka filluar me 17 tetor dhe është përfunduar para 3 ditesh, rezulton se janë 10.934 zarfe me fletë votime të ardhura për mes postës, ku numri i pakove të aprovuara është 9.610, ndërsa numri i pakove të refuzuara është 1.324. Ju informoj se pranimi i votave me post është bërë në qendrën e numërimit dhe rezultateve me datën 21 tetor dhe në ditët e vjetë do të filloj procesi i numërimit të votave me post.
Rastet aktive me COVID-19 në nivel vendi kanë rënë dukshëm, po ashtu kanë rënë edhe rastet e vdekjeve. Madje në ditët e fundit nuk ka pasur asnjë vdekje. Aktualisht në vendin tonë janë vetëm 481 raste aktive me COVID-19. Dje Asociacioni i Komunave të Kosovës ka mbajtur një takim me ushtruesën e detyrës së Ministrës së Shëndetësisë Dafina Gexha Bunjaku për të diskutuar masat e reja kundër pandemisë, ku parashihet që të zgjatet orari punës për gastronominë dhe orari për lëvizjen e lirë. E tashmë kur situata me pandeminë është e qetë në gjithë vendin, situatë stabile është edhe në komunën e Pejës. Në këtë komunë testimet për COVID-19 po mundësohen në të gjitha qendrat e mjekësisë familjare dhe brenda ditës deri tani në 50 testime po realizohen. Krahasuar me 2 muaj që dhe më parshëm pashim e përmendet edhe ju, si aktualisht kemi një situatë të qetë, marë në përgjithsin nga të gjitha shërbimet në të cilat në e ofrojmë. Kemi një situatë të qetë, ata pacientë të cilët të pakt që janë aktiv, trajtohen në shtëpijit e tyre, nga ekipet mobile të ÇKMF-s, të numri testimeve nuk ka rënë shumë, për vetë faktin që pacienta tashmë edhe për një simptom më të vogël preferojnë të testohen, gjithashtu edhe mjekët familjarë për çështje të sigurie i rekomandojnë pacientët në bazë dyshimeve që i kanë, në bazë simptomatologjisë, që të bëjnë testimin. Ne testimin tani e kemi shtrirë pothuajse në të gjitha qendrat e miqësisë familjare dhe për çdo ditë raportohen rastet e qoftë rastet negative, po edhe ndonjë rast i mëshëm pozitiv. Vazhdojmë edicionin me lajmet të tjera të ditës. Shefi i Divizionit të Statistikave të Çmimeve, Ibish Aslani, ka deklaruar se në muajin shtator ka pasur një ngritje të çmimeve të artikujve ushqimor për 4.9%. Tutja i tha se ngritje më e lartë është vërejtur të vajrat dhe yndyrat për 28.2%, duke theksuar se kjo ngritje ka ndodhur edhe të derivatet e naftës dhe benzinës. Muajin shtator, çmimet e konsumit krahasuar me muajin gusht kanë pas një ngritje të çmimeve, ashtu ta quajmë një ngritje e butë, ka dalë dikon në total për 0.1%, dhe këto ngritje kanë qenë të mishi për 0.8%, qumshti djathi dhe vest kanë qenë për 0.6%, perimet për 2.8%, ujtë, pijet jo alkoholike, lëngjet nga pemë dhe perimet 0.5%, dru për zjarë 1.3%, shërbimet hoteliere për 0.8%, këto kanë qenë disa prej ngritjeve të tisa dhe ashtu të quaj grupeve, po ngritja ka qenë e butë dhe kanë qenë ka pasur edhe rënje të çmimeve të pemë, për shembull për -4.7%, shërbimet për transport kanë pas një rënje të çmimeve për -3.0% dhe disa të tjera, por nuk kanë pas ndonjë ndikim. Ka qenë një ngritje e lehtë, ashtu ta quaj, gjatë muajit shtator, në periodën shtator 2021 gash 2021. Me çmime të larta është vërejtë edhe të karburantët dhe lubrifikantët, gjithësisht të derivatet e naftës dhe të benzinës. Këto çmime janë aktuale dhe kanë pas një ngritje në këtë periudhë kohore, të tatë shtator 2021, shtator 2020, dikon mesatarisht për 26.7%. Në Kosovë ka mos funksionim dhe munges të monitorimit të zbatimit të ligjit të punës, pranda shtimi numrit të inspektorove është mëse urgent, thonë nga shoqëria civile. Qeveria e Kosovës disa herë e ka proklamu dyfishimin e inspektorve të punës, që ata ndoshta do ta kishin bërë punën e vetë dhe sa do kudo do ta kishin monitoru, do më thonë, punën. Në momentin kur ne i kemi ligjet, i kemi inspektoratin e punës, atëherë edhe siguria në punë do tjetë pak më në nivel. Kemi, fatkesisht tash, kemi vdekje, edhe njëherë e lusë qeverinë e Kosovës se sindikatat i ka aset të veçantë për tërheqin e vrejtjes për ligjet që i ka në Kosovë, që të bashkëpunoj ma shumë me neve. Shtimi inspektorëve është mos urgjente, ka qenë urgjente para 10 viteve, ka qenë urgjente gjithë vit pastaj dhe është prapë i njëti avaz, së fundmi edhe qeveria tanishme ka bërë edhe gjatë fushatës, po edhe në deklarata pasi që ka marrë edhe qeverinë, ka bërë premtime që do të kenë fokus në shtimin e inspektorve, por një gjithë tilë nuk e kemi parë duke ndodhur, ose një hap konkret drejt asojna. Qka është pjesa faktike në teren është që për momentin
ndonë se këto shifra variojnë, po për momentin nësë nuk avoj kemi 27 inspektor aktiv, të më dhoni kemi 27 inspektor aktiv në krejt Kosovën, e që është shumë pak, është jashtë të norme, qoftë bëjës, qoftë me rajonin. Ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve, për të lëshidimet të tjera të ditës, ju njojmë në edicionin e radhës, dhe rejate, mirupafshim.